Ja përse gjyshja ime, fuste gjithmonë një qepë në ngrirje, do befasoheni. Ne kemi një shumë lëshmëri ushqimesh, çdo recetë mund të përgatite dhe të paraqitet ndryshe. Ndryshimi nuk ka të bëjë vetëm me kuzhinën, por edhe me përdorimin e ndryshëm të produkteve. Kur përgatisni një pjatë të përpunuar, ka shumë truke të cilat duhen përdorur. Këto do t'ju lejojnë të përmirësoni shijen. Ato gjithashtu mund të përshpejtojnë procesin e gatimit të vetë gjellës. Duke ndjekur këto këshilla në praktik, ne do ta bëjmë punën në kuzhinë më interesante dhe përveç kësaj do të kushtojmë kohë. Kushtojeni vëmendje sugjerimeve të mposhtme. Për të qëruar një qepë pa qar, vendoseni për 10 minuta në frigorifer. Kjo do të zbusë substancën e cila shkakton lotë. A urreni kur del shkum nga tenxherja? Për të parandaluar që kjo të ndodhë, vendoseni një lukë druri të drejtë në qendër të tenxheres. Kur një pije gazuar humbet gazin dhe shijen, mos e hidhni atë. Duke vënë disa rrush të thatë brenda në shishe, ju do të befasoheni. A dëshironi që djathi të mbetet i freskët? Pas prerjes së djathit zakonisht pjesa e prerë fillon të thahet. Nëse nuk duam që kjo të ndodhë, vetëm buloni prerje me pak gjalp ose margarinë. Lani patatet me ujë të ftohtë. Kur ju skuqni patatet, ndonjëherë ato ngjitesin në fund të tiganit dhe nuk dalin ashtu si ju dëshironi. Për të parandaluar që kjo të ndodhë, ju duhet i lini në ujë të ftohtë disa minuta para se të filloni t'i gatuani. Qërimi më i thjeshtë se kurri një veze. Kur të vendosni vezet për të zier, shtoni një fetë limoni. Kaq mjafton për ta qëruar shumë thjesht vezën dhe për të mos i prishur formën. Si ta prisni brumin pa ndimin e thikës? Vendosni stika dent mbi brum apo peta dhe më pas të vendoseni brumin në furrë. Si të qëroni lehtë hudhrën? Futeni hudhrën në mikrovalë për 20 sekonda dhe më pas ajo do të qërohet shumë më lehtë. Si të qëroni qepën? Qepën vendoseni 15 minuta para në frigorifer dhe ju nuk do të keni arsye përse të lotoni.